Ju përshëndesim të nderuar teleshikues, mirë se vini në edicionin informativ në Radio Televizionin Adrianet. Të vendosur prej 4 ditësh në terrasën e pallatit aty ku prej vitesh në lagje numër 11 jetojnë së bashku me familjarët e tyre në një apartament, vëllezërit Beko nuk janë tërhequr nga vendimi i tyre. Ata qëndrojnë aty pasi dyshojnë se përmbarimi do të futet me forcë për t'i nxjerrë nga banesat ku jetojnë prej vitit 79. Ata shprehen kundër vendimit të gjykatës së Durrësit për të dalë nga banesa ku jetojnë me pretendimin se dokumentacioni është fals dhe kanë deklaruar se për të mbrojtur banesat të cilat i kanë ndërtuar vetë dhe i zotrojnë me dokumenta të rregullta, ata do të vetë sakrifikohen. Në këto kushte përmbaruesit vendosën të shtyjnë ekzekutimin e vendimit për herë të dytë. Familja Beko jeton që prej vitit 1979 në shtesën e pallatit, e cila është ndërtuar me punë vullnetare. Në Tiranë zhvilloi sot punimet mbledhja e 4 të radhës e njësisë së menaxhimit projektit për gasjellësin Adriatiko-Jonian. Zgjatim ky i projektit TAP nga i cili pritet të përfitojë jo vetëm Shqipëria, por edhe vendet e rajonit. Duke marrë fjalën Ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri tha se projekti i gasjellësit është një tjetër vepër strategjike me rëndësi gjeoekonomike për Shqipërinë, Marinezi, Kosovën, Bosnjën dhe Kroacinë, të cilat janë pjesë e projektit të gasjellësit. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri Donald Lu dhe ambasadori i Bashkimit Evropian Romana Vlaudin deklaruan se gasjellësi tam të degëzimi në Ballkan për projektin e ri, gasjellësin Adriatiko-Jonian, që pritet të ndërtohet, është i rëndësishëm jo vetëm për bashkëpunimin rajonal, por edhe për sigurinë energjetike. Duke marrë fjalën në takimin që u zhvillua sot në Tiranë për projektin e gasjellësit, ambasadori Lu tha se gazi ka të bëjë me pushtetin. Ne luftojmë për korridorin pasi do të ndihmonte në bashkëpunim mes vendeve të Ballkanit, por do ta çlironte edhe Europën nga varësia e gazit rus, ka thënë Lu. Manifestimi madh ekuaristik dhe ceremonia e shenjtë në Prishtinë, kardinali shqiptar Ernest Roshan Simoni me dekret të posaçëm apostolik të Atit të Shenjtë Papa Francesku shenjtëron katedralen Nën Tereza të Prishtinës. Nderuan me pjesëmarrjen e tyre presidenti i Republikës Kosovës, zoti Hashim Thaçi, kryetari i Kuvendit të Maqedonisë, ndërsa nga Shqipëria nderoi me pjesëmarrje kryegjyshi botror shenjtëria e tij Haxhi Dede Edmond Brahimaj, si dhe deputeti i Kuvendit të Shqipërisë Tom Doshi. Nga Prishtina përcjell kronikën Ferdinand Samargji, mjeshtër i madh. Presidenti francez Emmanuel Macron ka bërë thirrje për një rindërtim të Europës së Bashkuar, duke theksuar se sovraniteti, demokracia dhe besimi janë në rrezik. Macron ka shfrytëzuar vizitën në Athinë të Greqisë që të shpalos vizionin e tij për atë që e quajti Europa e re, dhe kur fjalën e parë nisi sipas tij duhet ta kenë vetëm qytetarët. Presidenti francez tha se rezultati i referendumit në Britani dhe Brexit pasqyron ndjesinë se njerëzit nuk e kuptojnë idenë e bashkimit evropian dhe sa ata mendojnë që po u kërkohet vazhdimisht të bëjnë më shumë përpjekje, ndërsa druensi jeta e tyre e përditshme po përkeqësohet. Macron nënvizoi se popujt evropian nuk duhet të braktisin luftën për vlerat e përbashkëta. Ndryshe, theksoi, bashkimi evropian do të psohet apo do të vdesi përçar nga konfliktet e brendshme. Europën e kemi nevojë më tepër se kurrë, është vetmi alternativë, por po vazhduam të hezitojmë, do të jemi brezi që kryen vetvrasjen e tij. Duhet të gjejmë forcat që të ristartojmë Europën dhe duhet t'ia nisim me autokritik të fuqishme, theksoi presidenti francez. Ai premtoi një hartë rrugore për rindërtimin e Bashkimit Evropian në muajt e ardhshëm, duke argumentuar se bashkimi i kombeve rreth unionit është e vetmja mënyrë për të mbrojtur qytetarët nga probleme si terrorizmi apo ndryshimi klimatik. Propozoi një metodë të re që Europa e re të mos diskutohet vetëm me dyer të mbyllura. Vetë popujt të diskutojnë se çfarë Europe duan, tha Macron. Ai kërkoi një bashkëpunim dhe solidaritet më të madh në Bashkimin Evropian, ndërsa përsëriti thirrjen e tij për një eurozonë të integruar me ministër të vetin për financat, me parlament vetin dhe një buxhet autonom për të përballuar krizat e ardhshme. Vendi ku Emmanuel Macron mbajti fjalimin e tij kishte një simbolik mjaft domethënëse. Kodra e Pnikas përballë Akropolit ishte vendi ku mlidheshin e debatonin filozofët e Athinës antike dhe konsiderohet si djepi ku lindi demokracia. Ka qenë gjithçka të nderuar teleshikues për edicionin informativ në Radio Televizionin Adrianet. Faleminderit të gjithëve për kohën dhe vëmendjen e kushtuar. Shikim të këndshëm programacionit tonë në vijim dhe dëgjim sa më të mirë të radios, dhe jemi këtu bashkë, më lutakofshim.
Përshëndetje të nderuar teleshikues, mirë se vini në edicionin informativ në Radio Televizionin Adrianet. Ndodhemi në një sezon kur edhe rastet e prekjes së qytetarëve nga sëmundje alergjike janë më të shpeshta, pranvera dhe vjeshta janë dy stinj që kërkojnë më shumë kujdes në drejtim të parandalimit të këtyre sëmundjeve, duke qenë se faktor kryesor mbetet edhe mjedisi dhe kushtet atmosferike. Sipas mjekes alergologe Esmeralda Shehu, nga viti në vit në qytetin e Durrësit, numri i pacientëve që kanë shëndetësime alergjike ka ardhur në rritje. Vetëm në një periudhë një vjeçare janë paraqitur përndim mjekësore rreth 4.000 qytetarë me probleme të ndryshme që lidhen me alergjinë. Përkujtohet 74 vjetori rënjes në luftë të dëshmorëve Dalip Tabaku dhe Aleksandr Goga. Me këtë rast, organizata e veteranëve të luftës zhvilloi një takim ceremonial për nder të heronjve, duke sjellë dëshmitë e kujtimeve të asaj kohe kur shumë të rinj durrësak u ngritën në demonstratat popullore antifashiste të vitit 1943. Ndërmarrja e ujësillës kanalizimeve në Durrës ka bërë me dije se zona tek shkëmbyi i Kavajës për 2 ditë me radhë nuk do të ketë furnizim me ujë të pishëm. Kjo për shkak se firma kontraktuese që ka kryer punimet për rrjetin e ri të ujit të pishëm është duke bërë lidhjet me rrjetin kryesor dhe për këtë arsye është ndërprerë furnizimi me ujë. Kuvendi i Shqipërisë i dal nga zgjedhjet e 25 qershorit u mblodh sot në seancën e parë të regjistraturës së 9 parlamentare. Seanca e parë e kuvendit u mblodh në orën 10 dhe u drejtua nga deputeti socialist Besnik Bare. Pas ekzekutimit të himnit kombëtar, Bare mbajti një fjalë përshëndetëse ku uroi që parlamenti të kthehet në vlerë reale e komunikimit të politikës. Për fat të keq, politika konfliktuale e klasës është reflektuar edhe në popull, tha Bare, ndërsa vlerësoi mesazhet e fuqishme që janë dhënë në këtë sallë nga personalitete ndërkombëtare gjatë legjislaturave të kaluara. E ndërkohë, kuvendi do të mbledhet në një seancë të dytë pasdite ku deputetët do të bëjnë betimin dhe do të zgjedhin kryetarin e ri të kuvendit, i shkreun e grupit parlamentar socialist Gramos Ruçi. Ruçi ka mbështetjen e të gjithë deputetëve të Partisë Socialiste, ndërsa Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë paralajmëruar votën kundër. Vendimi është marrë nga grupet parlamentare respektive një ditë më parë. Zgjedhjet politike të 25 qershorit në Shqipëri zorën 140 deputet, të cilët u zgjodhen me sistemin proporcional rajonal. Në zgjedhjet e 25 qershorit, Partia Socialiste mori 74 mandate, Partia Demokratike 43 mandate, Lëvizja Socialiste për Integrim 19, Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet mori 3 mandate dhe Partia Socialdemokrate mori 1 mandat. Uragani Irma po mësyn tashmë mbi Kubën me erëra të fuqishme dhe rreshje të dendura pasi shkatroi disa ishuj të Karajibeve. Stuhia e kategorisë 5 të zbarkoi në arkipelagun Camagüey në bregun Verilindor, duke kërcënuar qytetet bregdetare dhe fshatrat përreth. Për Kubën, kjo është hera e parë në dekada që një uragan kaq i fuqishëm godet ishullin. Sipas qendrës kombëtare të uraganëve në Shtetet e Bashkuara, Irma solli erëra që arrinin një shpejtësi deri në 257 km/h. Disa komunitete janë tashmë pa energji elektrike dhe komunikimi me zonat e largta po bëhet gjithnjë dhe më i vështirë. Banorët shpresojnë se stuhia do të kalojë vetëm për ciptazin e ishull përpara se të drejtohet Floridas. Edhe kështu pritet që Kuba të përjetojë përmbytje dhe erëra të fuqishme në shumë zona të populluara. Të paktën 20 persona përqar Karajibeve dihet se kanë humbur jetën deri më tani për shkak të shkatrimit të sjellë nga Irma. Bahamasi ka mundur të shpëtojë mësymjes së uraganit që të dielën pritet të godas Floridan. Rreth 5.6 milion personave atje i është kërkuar të largohen, ndërkohë që stuhia afrohet. Autoritetet amerikane kanë paralajmëruar se Irma mund të shkretojë Floridan ose shtetet pranë. Ndërkaq, meteorologët thonë se stuhia Jose, krijuar në Atlantik, po ndjek të njëjtën rrugë si Irma. Jose është klasifikuar si një stuhi e kategorisë 4 me erëra deri në 240 km/h. Të nderuar teleshikues, kemi përfunduar këtu këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Faleminderit të gjithëve për kohën dhe vëmendjen e kushtuar. Shikim të këndshëm programacionit të vijim bashkë minuta kofshim. Përshëndetje të nderuar teleshikues, ju uroj mirëseardhje në edicionin informativ në Radio Televizionin Adrianet. Mungesa prej 2 javësh e substancës metadonit e domosdoshme për narkomanët që duan të heqin dorë nga përdorimi i lëndëve narkotike, po krijon një skandal të madh për trajtimin e tyre në Durrës. Është Ministria e Shëndetësisë që po merret me shpërndarjen e metadonit në rrethe, duke bërë që prej 15 ditësh tashmë të mos kryej furnizimi për spitalin rajonal në qytetin bregdetar. Përdoruesit i kërkojnë qeverisë të marrë masa urgjente për shpërndarjen e metadonit sepse të rinjt janë rikthyer sërish përdorimit të drogës, ndërkohë që janë plot 100 prej tyre që po marrin heroin që nga shkëputja e trajtimit me metadon. Sipas tyre, kjo bëhet qëllimisht që metadoni të shitet në dorë me çmime të larta ose të favorizohet shpërndarja e drogës në qytet.
Një sasi prej 32.4 kg kanabis sativa është sekuestruar në Durrës gjatë një operacioni antidrog të policisë së qytetit Bregdetar. Lënda narkotike u gjet në një dyqan në lagje numër 17 fraksion 1. Policia ka shpallur në kërkim dhe po punohet për kapjen e pronarit të ambientit ku u gjet lënda narkotike, shtetasi me iniciale LC 41 vjeç, banues të Durrës. Para ditën e sotme, kryeministri Edi Rama ka mbledhur ekipin e tij të ri qeveritar në një tjetër takim informal. Këtë herë është zgjedhur Velipoja si pikë takimi, njësoj si takimi që zhvilloi pak ditë më parë në Llogara. Edhe mbledhja e Velipojës do të jetë ditore për të përfunduar pasditën e të njëjtës. Burime pranë kryeministrit bëjnë me dije se në fokus të këtij takimi informal do të jetë vijimi i punës përgatitore të qeverisë së re Rama 2. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, mori pjesë në një aktivitet social të strukturave të LSI-s dhe LRI-s të organizuar me rastin e 13 vjetorit të themelimit të kësaj force politike. Kryemadhi së bashku me përfaqësues të LSI-s dhe shumë të rinj të reja mollën pemë dhe pastrua një hapësirë publike në zonën e fushës aviacionit, ndërkohë duke folur për mediat gjatë këtij aktiviteti. Kryetaria e LSI-s tha se rikujtimi i ditës së themelimit të LSI-s me aktivitete sociale është bërë tashmë traditë. Gjykata më e lartë e Bashkimit Evropian ka refuzuar sfidën ligjore të hapur nga vendet e Europës lindore për marrëveshjen e zhvendosjes e migrantëve të nënshkruar në kulmin e krizës në vitin 2015. Gjykata Evropiane e Drejtësisë ka hedhur poshtë kundërshtimet e Hungarisë dhe Slovakisë për një skemë të detyrueshme me kuota të paracaktuara. Hungaria nuk ka pranuar asnjë azil kërkues që kur masat u prezantuar 2 vite më parë. Në këtë skemë janë zhvendosur vetëm 28.000 persona nga 160.000 azil kërkues të parashikuar kur masa u prezantua në shtator të 2015. Zyrtarët evropian këmbëngullën që në fillim se skema ishte detyruese për çdo shtetë antar, pavarësisht faktit nëse vendet kishin votuar pro ose kundër saj. Kujtojmë se Hungaria, Slovakia, Republika Çeke dhe Rumania i kundërshtuan këto kuota. Sipas zyrtarëve të këtyre vendeve, kjo politikë i ekspozonte ata ndaj rrezikut të terrorizmit islamist, si edhe paraqiste një rrezik për shoqëritë e tyre homogjene. Në gjykatën e drejtësisë, Hungaria dhe Slovakia argumentuan se kishte gabime procedurale dhe se kuotat nuk kishin një përgjigje duhur për përballimin e krizës e emigrantëve. Por, sipas vendimit të gjykatës, ky mekanizëm është proporcional dhe kontribuon në lehtësimin e situatës në Greqi dhe Itali, dy prej vendeve që kanë hasur në fluksin më të madh të emigrantëve dhe azil kërkuesve. Sipas Bashkimit Evropian, politika e zhvendosjes së emigrantëve është një shprehje e rëndësishme e solidaritetit politik mes shteteve anëtare. Teksa Hungaria dhe Slovakia kanë dështuar në sfidën e tyre ligjore kundër skemës, kjo nuk korrigjon problemin politik. Komisioni Evropian mund të caktojë penalitete financiare kundër vendeve që ende refuzojnë të bashkëpunojnë lidhur me këtë çështje.